Ministrja e Infrastrukturës Belinda Balluku inspektoi punimet në rrugën që lidh aeroportin e Vlorës me autostradën Fier-Vlorë. Punimet në këtë segment 2.9 kilometra të gjatë janë drejt përfundimit, pasi janë realizuar afro 80% e tyre. Bëhet fjalë për një zonë kënetore në zonën e Akernis, ndaj edhe pjesa më e madhe e punimeve është fokusuar në mbushjen e rrugës. Pas përfundimit të këtij segmenti rrugor, aeroportit si dhe tuneli të Llogoras, i gjithë qyteti i Vlorës kthehet në një pol të rëndësishëm turistik.